Live from Tirana. Live from Tirana. Jam me mjeshtrin e betetimit Sheki Useini. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, falënderit paraprakisht për ftesën. Jam shumë mirë, jam mrekullueshëm dhe me plot kënaqësi e pranova ftesën e juaj të jem pjesë e kësaj energjie të bukur. Që ndjeva që nga fillimi. Shumë faleminderit. Unë do doja që t'ju prezantoja juve, po tash me vete pse t'ju prezantoj unë, kur ju keni ardhur këtu dhe mund të prezantoheni vetë se kush jeni dhe çfarë bëni dhe me se çfarë merreni, se njerëzit ju njohin. Me sa pyeta dhe unë pak vërdall, po bëheni goxha i njohur, po më mirë po ju lë juve të prezantoni veten, se mos të harroj gjë se kishte shumë gjëra. Jo, edhe unë nuk do t'i them të gjitha. Po unë jam siç the veti, mjeshtër i meditimit dhe jam trajnuar dhe mjeshtruar në qendrën Osho, qendra ndërkombëtare për meditim dhe transformim në Indi. 3 vite radhazi kam qenë atje. Pastaj kam filluar veten ta quaj profesori qetësisë, duke kuptuar se qetësia është një shkencë në vete, do thoja me plot kuptimin e fjalës. Jam mjeshtër i hipnoterapisë, sipërmarrës nga Zvicra, sepse jetoj dhe punoj në Zvicër, dhe autor i 3 librave deri tani, por vazhdojmë të shkruajmë edhe më tej. Okej, do të thënë gjëra që kanë të bëjnë më shumë të lidhen me anën tonë shpirtërore se sa kanë të bëjnë me anën tonë fizike dhe materiale. Në jetën tonë, sidomos me mënyrën se si është ndërtuar shoqëria jonë ditë të sotme me konsumizmin e tepërt, me kapitalizmin dhe të gjitha këto dhe fakti që të gjithë vrapojmë për të arritur që të kapim ato lekët, që të mundohemi të paguajmë qirant, paguajmë gjitha faturat dhe të gjitha gjërat, çfarë mund të jenë disa këshilla praktike në momentin kur është bërë too much, e thënë në anglisht, por është bërë e tepërt kjo pjesa dhe jemi shkuputur komplet nga ana jonë shpirtërore, sepse normalisht siç duhet ushqyer trupi, duhet ushqyer dhe shpirti. Eksakt, eksakt. Ke shumë të drejtë. Ana shpirtërore, shumica e njerëzve e kanë lanë anash ose e kanë harruar fare, duke u lidhur ngushtë me arritjet materiale, me sfidat që jeta i ka të shumta në bagazhin e saj, me probleme të ndryshme, ti përmende faturat, ata nuk ndalojnë dot, dhe ne pa e kuptuar futemi në një cikël të stresit, të dinamikës së jetës, edhe harxojmë aq shumë energji sa që në një moment të caktuar pastaj e humbim ekuilibrin, e humbim harmoninë në jetë dhe fillojmë mandej edhe të paguajmë faturat të tjera që nuk kanë të bëjnë me lekët, po si që janë faturat e pagjumësis, stresit, depresionit, burnout, pasiguris, ankthit, frigarave të ndryshme, e kështu me radhë, dhe ne nuk e dim se nga vinë ata. Kështu që për gjithçka që ne bëjmë dhe për gjithçka që ne nuk bëjmë, në fund rezulton një rezultat për të cilën ne bartim përgjithësi. Që do të thotë, ne jemi përgjegjës edhe për gjërat që i bëjmë, edhe për gjërat që nuk i bëjmë. Kjo ka të bëjë natyrisht edhe me ligjin më të përhapur në univers, ligji shkak pasoj. Kështu që duke i kuptuar disa gjëra, të cilat gjithmonë kanë të bëjnë me neve, nuk kanë të bëjnë, siç themi ne, shoqëria është e tillë. Shoqëria është rezultat i individëve, ajo përbëhet nga individët. Në shkencën spirituale shoqëria nuk ekziston, sepse ti nuk do të takosh një shoqëri në rrugë, t'ia hapësh dorën dhe ta pyesësh si je shoqëria shqiptare, si je shoqëria zviceranë. Ti e takon individin dhe shoqëria përbëhet nga individët. Dhe është iluzorike që ne të presëm të ndryshoj shoqëria pa e ndryshuar veten tonë, do me thonë pa e ndryshuar individin. Kështu që ato gjëra që ne janë veshim shoqërisë dhe themi kjo shoqëri është bërë dinamike, kjo shoqëri është bërë skrupur, kjo shoqëri është bërë stresuese e kështu me radhë, këtë terminologji që ne e përdorim, duhet të kthejmë kahjen, shikimin nga vetja, sepse ne e kemi krijuar, ajo nuk ka ardhur nga ndonjë planet tjetër, ne e kemi krijuar këtë dinamik, ne e kemi përshpejtuar të jetuarit dhe e kemi nxjerr nga binaret normale të ekzistencës të universit, dielli vazhdon të lindë akoma me të njëjtën shpejtësi, shiu po bjerë me të njëjtën shpejtësi, nuk kanë ndryshuar këtë gjërat, do me thonë në sensin universal, ndërsa ne kemi përshpejtuar gjithçka. Kështu që kemi krijuar një disbalans
jo vetëm të jashtëm, por edhe të brendshëm. Dhe për këtë, natyrisht ne jemi duke paguaj fatura të ndryshme në nivel të smundjeve, të frikarave dhe shumë gjërave të tjera. Por e bukur ose ka mundësi që kjo të rregullohet. Dhe kushti i parë është të bëjmë dy gjëra. E para, ta kuptojmë këtë sistemin se si jemi ndërtuar ne jemi një qenje shpirtërore që bën një përvojë njerëzore në një trup njeriu, pra ta kuptojmë këtë sistemin që nuk e kemi krijuar vetë, po e ka krijuar Zoti Perëndia Universi, thuaj si do duash, un jam dakord. Një forcë madhore le ta quajmë. Një forcë madhore. Kjo e para që ta kuptojmë, edhe e dyta që është më e rëndësishme se e para, se këtë e kemi ne në dorë, ta mirëmbajmë këtë sistem. Ta mirëmbajmë sepse është një dhuratë e përkohshme, le të duhet po, të është një, po, është e përkohshme nëse ne nuk e mirëmbajmë, atëherë humbasëm. Do të thonë, ajo shtylla kurizore e jetës është shëndeti. Pra, e jona është shëndeti. Fjala e popullit thotë kur ke shëndetin ke gjithçka. Pra, ta përmbajmë shëndetin, po kur them shëndetin, nuk mendoj vetëm shëndetin fizik, trupor, po mendoj shëndetin mental, shëndetin shpirtëror, si dhe atë fizik. Po, pa tjetër që nga ana e përgjithshme, këto janë gjëra shumë të vërteta dhe shumë të drejta, po një tek këshill, vetëm një tek, duaj një këshill për shumë si mundemi ne që të ngadalsohemi pak, të jemi në të njëjtin ritëm me natyrën, si ta themi, se ju bët një paralelizëm shumë të bukur me natyrën që dielli vazhdon lind njësoj, po jemi ne ata që jemi shkëputur akoma dhe më shumë nga natyra. Një këshill, kush mund tjetë, që të jetë që të rimarim ritmin? Eksakt. Një këshill që unë ja sugjeroj të gjithë klientëve të mi, ndjekësve të mi, miqve të mi, njerëzve që i dua, është që mos harojnë asnjëherë të mos ndajnë kohë për veten e tyre. Kjo duhet të kalojë në një nivel të një shprehje të domosdoshme që së paku një herë në ditë ose disa herë në javë të thuash unë në kuptimin e plot të fjalës, unë ndaj kohë për veten time dhe dua të rri me veten. Pra, dua të ri me veten në heshtje, ta dëgjoj veten, sepse duke dëgjuar vetëm mendjen e cila është e përcaktuar që dhe e ndërtuar si e tillë që të na sigurojmë mbijetesën, ne lëm anash cilësitë, cilitetet të shpirtërore, siç janë lumturia, dashuria, paqja e brendshme dhe shumë gjëra të tjera që rezultojnë nga fusha shpirtërore. Pra, të ndajmë kohë për veten. Nëse e kam emrin Sheki, të them unë ndaj kohë që të rrij me Shekin, Sheki për Shekin. Dhe për këtë nuk ka nevojë të marrësh pëlqimin askujt, lejen askujt. Vetja jote duhet gjithmonë të jetë në epiqendër të vëmendjes dhe kjo nuk ka të bëjë me egoizmin, me mendjemasinë, me prepotencën. Pare, sepse nëse ti nuk do kujdesesh për veten tënde, unë të garantoj që tani secili që më dëgjon, askush këtë nuk do ta bëj për ty. Jemi rikthyer në Live from Tirana, edhe po flasim pak për anën tonë shpirtërore, se nuk e përmendim shumë. Edhe në biseda diskutimi për shembull, po të shohësh nëpër kafe, të gjithë shumicat e gjëra që flasin janë ai tha, ajo tha, ai bëri, ajo bëri, po nuk janë unë mendoj. Ose unë tentoj, ose është ajo pjesa, po flisim pak më përpara edhe për këtë pjesën e heshtjes dhe çfarë rëndësie ka heshtja her pas here dhe të dedikojmë vetes tonë kohë. Sepse një gjë që mua më shkon në mendje kur edhe ju ishit duke thënë për pjesën e heshtjes, ishte fakti që ne kemi shumë zëra në kokë dhe jo të gjitha ato zërat janë tanët. Disa janë edhe të stimuluar nga shoqëria, nga prindrit, nga shkolla, nga njerëzit që na rrethojnë, të gjitha. Sa rëndësi ka kjo gjë? Shiko, heshtja ka një rëndësi të jashtëzakonshme dhe multidimensionale. Unë të përmendë një aspekt shumë të rëndësishëm. Ekzistencën mund të ndajmë ne në dy grupe, në dy tabore. Ekzistenca njerëzore dhe ajo hinore. Jemi të qartë. Njerëzore dhe hinore. Ekziston edhe hinoria edhe kjo humane. Për ta kuptuar këtë humanen, neve na nevojitet mendja, na nevojitet në kuadër të saj gjuha, fjalët për t'u marrë vesh, kështu që ne krijojmë atë që e quajmë komunikim dhe për komunikimin si mjet nevojitet gjuha. Okej? Okay? Dhe kështu e njohim faktorin njerëzor, faktorin human nëpërmjet kësaj. Por jo nëpërmjet të së njëjtës ne mund ta njohim edhe faktorin hinor, të lidhemi me hinorin nëpërmjet gjuhës, fjalëve, mendimeve, emocioneve lidhemi me
këtë që është humane, njerëzore. Po si do lidhemi me atë që është hinore? Ne besojmë se ekziston një fuqi absolute, ekziston Zoti, ekziston Perëndia. Cila është gjuha e Perëndisë? Po pra, shkojmë në kishë, shkojmë xhamin, çfarë bëjmë? Për të lidhur me Zotin, për të lidhur me hinoren, ne duhet të mësohemi të heshtim. Heshtja është një proces që ti duke heshtur lëviz në drejtim të qetësisë, të oqeanit të qetësisë. Çfarë është qetësia? Qetësia është gjuha hinore. Nëse në jetë nuk do merresh me pyetjet, kush jam unë? Pse jam këtu? Çfarë është qëllimi i ardhjes time këtu? Atëherë është në rregull. Atëherë do jetosh jetën në periferinë tënde dhe do biesh dakord me atë se çfarë mendojnë të tjerët se kush je ti, çfarë mendojnë të tjerët se për çfarë ke ardhur këtu dhe dikur do bëhesh pjesë e një koncepti dhe do të diku tjetër dhe dishkosh dikujt pas. Po nëse me të vërtet të intereson se kush je ti, për çfarë qëllimi ke ardhur këtu, atëherë duhet të lidhesh me hinore dhe gjuha e hinores është qetësia dhe në qetësi shkohet nëpërmjet heshtjes. Mistiku më i madh i të gjitha kohërave, Rumi ai thoshte, qetësia është gjuha e Perëndisë. Gjithçka tjetër është një përkthim i keq. Nëse nuk do mësohesh të heshtësh dhe ta shijosh atë gjendjen e qetësisë, e cila gjithmonë është aty, që nuk e ka krijuar njeriu. Njeriu nuk krijon qetësi, ajo është, por ne nëpërmjet heshtjes, duke mësuar të heshtim, të heshtim dhe të dëgjojmë në brendi, ne lidhemi me dimensionin e qetësisë, aty ku është prezenca hinore, aty ku janë pyetjet se kush je ti me të vërtetë, çfarë është ajo autentike e jote, për çfarë misioni ke ardhur këtu, çfarë është ajo që ti të përmbush, të gjitha këta pyetje do t'i gjejsh në qetësi. Në qetësi, po ashtu, në kontekstin fiziologjik, ndodhin në ndryshime të mëdhaja në trupin tonë. Unë do përmendi vetëm një. Në qetësi, ulen valet elektromagnetike të trurit dhe në të njëjtën kohë, dal nga dal, aktivizohet homeostaza, ajo inteligjenca që ka qenë që nga fillimi në trupin tonë për të shëruar vetveten. Pra, në qetësi të thellë, trupi e shëron veten e ti, e din shumë më mirë se si ne ta shërojmë. Kështu që duhet t'i ofrojmë qetësi, sepse me këtë, nga njëra anë, reformatohet gjithmonë shëndeti jonë, ndërsa nga ana tjetër kemi një mendje më të freskët, më të fuqishme gjithmonë pas fazave të qetësisë. Dhe një dhurat hinore, që nuk e ka krijuar po ashtu njeriu, por e kemi nga ekzistenca Perëndia, është meditimi. Meditimi është një mundësi, është art për të lidhur me veten tënde, për të lidhur me thellësinë në brendi dhe për ta kuptuar fjalorin e qetësisë që fillimisht të duket se është diçka boshe, mirë po në qetësi flet Zoti. Në qetësi do ta dëgjosh zërin e shpirtit tënd, do ta dëgjosh zërin e Perëndisë. Në qetësi do lidhesh me të vërtetën tënde. Ati ti do ta kuptosh definitivisht se je një qenje hinore që bën një përvojë njerëzore në një trup njeriu. Dhe nga ky moment ti do jesh i paprekshëm nga këta sëmundjet bashkohore që ne i përsërisëm çdo ditë, stresi, depresioni, burnout, ankthi. Pa u lidhur me qendrën, me qetësinë, me burimin e brendshëm, gjithmonë do jesh i rrezikuar nga këtë smundje psikosomatike që i ka krijuar vetë mendja e njeriu. Dhe po flisnim pak për këtë pjesën e qetësisë shpirtërore dhe se si ajo vjen dhe nëpërmjet meditimit. Mund na thuash disa këshilla rreth si të bëjmë një meditim të suksesshëm, po e quajmë në tonza. Unë personalisht kam tentuar një disa herë të meditoj vetë dhe kam përfunduar duke më kapur ankthi dhe pa patur një meditim të drejtuar, që është një zë që më thot tani mendo këtë, tani shko këtu, tani bëj këtë, e kam pak të vështirë që të futem në atë zonën. Si, një njeri që nuk ka medituar kur, nga duhet ta nisi? Shiko, për të lidhur me atë që the të kap ankthi kur i mbyll si dhe don të meditosh, ndodh tek shumica sepse duan ta kontrollojnë mendjen, duan ti kontrollojnë mendimet. Askush deri tani nuk ka arrit ta bëj këtë, kështu që meditimi nuk ka të bëjë me kontrollin e mendimeve, por ka të bëjë me të vëzhguarit të tyre. Okay. Kjo, sepse mendimet, ne mendojmë diku mbi 60-70 mijë mendime në ditë, ata vinë dhe shkojnë dhe
ajo është puna e tyre, sepse mendimet janë energji dhe energjia dëshiron të lëviz. Ne nuk mund ta bllokojmë atë, nuk mund t'i kontrollojmë, ne mund vetëm t'i vëzhgojmë. Më duket se Rumi ka thënë që ne nuk duhet të jemi gjykues të mendimeve tona, po vetëm spektator. Shiko, bravo. Përmendë fjalën gjykues. Meditimi fillon kur ne nuk i gjykojmë mendimet, nuk okay. i vlerësojmë, thjesht i vëzhgojmë. Ato vijnë dhe shkojnë si rehet e bardha në qiell. Vin nga njëra anë, shkojnë nga ana tjetër, ti vëzhgon, ti e qielli, mendimet janë rreth. Okay. Dhe meditimi është një gjë jashtëzakonisht e thjeshtë, thash më parë është një dhuratë hinore, na e ka dhënë Zoti për të njohur veten dhe për të mbrojtur nga kontrolli i vazhdueshëm i mendjes. Për një njerëz që nuk ka medituar asnjëherë dhe dëshiron më një herë ta mësoj, mjafton vetëm që të ndaj kohë në një ambient të qetë, mundësisht tek shtëpia e tij ose kudo që të jetë ose në natyrë. Ulet, është një peme. Është një peme edhe më bukur. Ulet komod, tak akomodoj trupin, i mbyll syt, përqendrohet tek frymarrja e tij, siguron që frymarrja të jenë të thella nëpërmjet hundës dhe e transmeton frymarrjen nga krahrori te barku, pra bon frymarrje nëpërmjet hundës dhe nëpërmjet barkut. Ne kemi një aftësi tjetër, aftësia për ta përqendruar vëmendjen, në këtë rast e përqendrojmë vëmendjen tek pjesa e barkut dhe me sy të mbyll, thjesht lidhemi me lëvizjet e barkut, perceptojmë lëvizjet e barkut, kur marrim frymën barku ngrihet, kur nxjerrim frymën barku ulet. Dhe duke u përqendruar vetëm tek ky proces, me sy të mbyllur, ne fillojmë ta ndjejmë brendësinë më tepër, ne fillojmë të kuptojmë se mendimet vijnë dhe shkojnë, ne nuk i gjykojmë, nuk i vlerësojmë, nuk i interpretojmë dhe duke e bërë vetëm këtë proces në një moment të caktuar ne relaksohemi aq thellë saqë nuk e ndjejmë më trupin, i shikojmë mendimet siç përmendet ti pak më parë si spektator, ti nuk je në brendësinë e tyre, thjesht kupton një gjë shumë të rëndësishme edhe ajo ndoshta edhe në meditimin e parë, se ti nuk je trupi, po ti jeton në një trup. Ti nuk je po ashtu mendja, por mendimet ndodhin në ty. Ti je një vetëdije e pastër, ti je shpirti i pastër në të cilin ndodhin përvojat e tilla, të menduarit, të përjetuarit e kështu me radhë. Dhe pas kësaj, ti kur i hap syt, dhe kjo mund të jetë 5 minuta, 15, 20, nuk ka lidhje, pas forcim, pa siklet, pa ndërhyrjen se duhet të arrij këtë, pa pritshmëri të mëdha. Thjesht i tani, se vetëm koha nuk na premton ndaj shumë gjë e fundit, ju keni dhe një workshop në Mosgaboj po, për heshtjen. Një trajnim i pa në Shqiptari nuk ka pasur të tillë, 3 ditë heshtje në Rugov në Kosovë. Deri tani këtë trajnim e kanë absolvuar mbi 80 të pjesëmarrës, të gjithëve ju kanë ndryshuar jeta, të gjithë flasin për një cilësi tjetër të jetës. Tani ditën e premte filloj me trajnimin e radhës, e premte shtunë e diell. 3 ditë heshtje, 10 deri 12 orë meditim. Dhe në fund të kësaj kupton se jeta është një mrekulli, se ti ke sjell me vete thesare të papara dhe të gjitha këta anomali që janë krijuar nga mënyra e përshpejtuar e të jetuarit, siç janë depresioni, stresi dhe ankthi, janë produkte që i ka krijuar mendja dhe ti ke mundësi që ti trajtosh ato në mënyrën më efikase të mundshme. Thjesht të shërohesh nga e kaluara e cila vazhdimisht donte të mbajë peng dhe të sulmoj me ndjesi negative, me energji negative dhe një ditë ta paguash këtë edhe me faturën e smundjes. Kështu që trajnimi më ekskluziv që ka pas ndonjëherë në trevat tona. Unë do doja t'ju falenderoja shumë që ishit pjesë live from Tirana sot, edhe besoj do ju ftojmë sërish. Shumë falënderit. Ju dëshiroj sukses dhe të gjitha të mirat.